Përshëndetje të dashur nxënës. Jam Fjolla Murati, mësimdhënëse e biologjisë dhe sot nga lënda biologjisë së klasës së 7 kemi përsëritje për sistemin e organeve të frymëkëmbimit. Fillimisht të rikujtojmë njohuritë tona, të cilat i kemi mësuar në orën e kaluar. Pra, gjatë orës së kaluar kemi mësuar se për të jetuar kemi nevojë për oksigjen, pra kemi thënë se oksigjeni është një gaz që e marrim nga ajri me anë të frymëmarrjes. Kemi thënë që frymëkëmbimi përbëhet nga dy etapa, përgjithsisht nga frymëmarrja dhe frymënxjerrja. Kemi përmendur që përmes procesit të frymëkëmbimit mundësohet shkëmbimi i gazeve nëpërmjet alveoleve të mushkrive dhe kapilarve të gjakut. Dhe ajri shkon dhe del nga mushkrit me ndihmën e muskujve të diafragmës dhe brinjeve. Në vazhdim kam paraqitur disa pyetje. Cila është rruga e ajrit deri në mushkri? Besoj që përgjigjen e dini edhe ju. Pra kemi mësuar që ajri lëviz në përhund ose goj, larynx, bronke, bronkiole dhe përfundon në alveole ku bëhet edhe shkëmbimi i gazeve në kapilar të gjakut. Shkruaj shprehjet përkatëse për numrat në figurë. Pra analizon e figurën dhe pastaj i emërtojmë bashkaresht. Pra, në numrin e është paraqitur zgavra e hundës. Pastaj e kemi hundën. Në numrin 3 është goja. Pastaj është laringu. Pastaj në numrin 5 është e paraqitur mushkria e majtë. Diafragma. Në numrin 7 është paraqitur fyti. Pastaj e kemi ezofagun. Në vazhdim e kemi traken, pastaj mushkria e djathtë, bronket, pastaj analizohet alveoli, ku në numërin 12 e kemi kapilarin, kapilar të gjakut, pastaj venula, arteriolat, dhe në fundi kemi bronkiolet. Pra nxënës të dashur, besoj që nuk e keni harruar se ne marrim frymë për mes hundës, ose dhe për mes gojës që kemi përmendur që shërben si organ dihmës. Pastaj, nga hunda, frymëmarrja kalon në larynx, prej laryngut kalon në trakej, që kemi përmendur që trakeja ndahet në dy bronke, të cilat futen në mushkri, bronket pastaj degëzohen në kanale më të holla, të cilat quhen bronkiole, dhe bronkiolet përfundojnë me alveole, ku edhe pra kemi mësuar të bëhet shkëmbimi i gazrave. Pra, merret oksigjeni dhe lirohet dioksidi i karbonit. Në vazhdim, kemi një pyetje tjetër. Çfarë është paraqitur në figurë? Besoj që edhe ju gjithë e dini, pra në këtë figurë janë paraqitur mushkrit. U kemi thënë se mushkrit pra janë organet të frymëmarrjes. Ato janë organet çift dhe janë të vendosura në anën e majt dhe të djathtë të krahërorit. Mushkrit pra ndërtohen nga bronket, bronkiolet dhe alveolet të rrethuara nga kapilar të shumë të gjakut. Vazhdoj me pyetjen e radhës. Çfarë është paraqitur në figurë? Besoj që po ju kujtohet edhe juve, ku e kemi përmendur që mushkrive u mungojnë muskujt e tyre, pra ndaj ato nuk mund të tkurën dhe të shtrihen vetë. Dhe kemi mësuar që shtrirjen dhe tkurjen e tyre pra e mundëson muri muskulor përkatësisht diafragma e cila ndodhet në mushkri. Dhe gjatë këti procesit që po e sheni ju, është fjallë kur diafragma tkurët dhe shkon poshtë, pra kemi thënë që ajri hynë në mushkri. Ndërsa, kur ajo shtrihet dhe shkon lartë, atër ajri del nga mushkrit. Çfarë është paraqitur në këtë video të shkurtër? Analizone për pak kohë. Besoj që edhe ju e kuptuat që bëhet fjalë për shkëmbimin e gazeve. Po ku ndodh shkëmbimi i gazeve? Besoj që edhe ju e dini se shkëmbimi i gazeve bëhet në alveole, përkatësisht mes mureve të alveoleve dhe kapilarve.
Pra kemi thënë se oksigjeni I ajrit nga alveolet futet në gjakun kapilar dhe transportohet përmesi në për të gjitha qelizat e trupit. Pra kemi thënë se oksigjeni pra është I domosdoshëm për frymëmarrjen e gjitha qelizave trupore dhe kemi marrë shembull qelizat nervore në trup pra vdesin vetëm pas një minute pa oksigjen. Dhe kemi mësuar që gjatë frymëmarrjes qelizore, oksigjeni I djeg lëndë ushqyese, me këtë rast pra lirohet dioksidi I karbonit. Dioksidi I karbonit nga qelizat trupore përmes gjakut bartet në mushkëri, prej ku edhe lirohet në ambientin e jashtëm. Në vazhdim kemi një detyrë tjetër, ku thot, plotëso fjalit. Kur pushoni, merrni frymë, 12 deri në 15 herë për minutë. Ndërsa në të kundërtën, kur trupi kryen punë të vështira atëherë frymëmarrja, shpejtohet dhe mund të rritet 60 herë për minutë. Frymëmarrja kontrollohet automatikisht nga Kemi thënë që frymëmarrja pra kontrollohet automatikisht nga një qendër në tru, përkësisht nga palca e zgjatur. Vazhdojmë me pyetjen e fundit. Cilat veprime në organizmin ton janë të lidhura me frymëmarrje? Kemi thënë se janë të lidhura si gërhitja, lemza, kolla dhe të shtima. Pra ku kemi mësuar që kolla dhe të shtima pra janë reagime ndaj depërtimit të pluhurit dhe trupave të tjerë nga jashtë. Pra të cilat futen nga ambienti jashtëm, ose për shkak të ndonjë sëmundje të organeve të frymëmarrjes. Pastaj, kemi thënë se gërhitja është zëri I cili krijohet kur ajri kalon në indet e relaksuara në fundin e fytit, gjatë kohës kur ne jemi duke fjetur, si dhe lemzën e shkakton tkurja e diafragmës. Uroj ta keni kuptuar njësinë mësimore, faleminderit për vëmendjen tuaj.